Që nga pamjet e deri tanishme, tubimi paqësor i nisur fillimisht ka përfunduar me një demonstratë me dhunë të hapur policore. Madje edhe roja më e afërt e shefit të opozitës është plagosur rënd dhe gjendja e tij shëndetësore nuk dihet nëse është kritike për jetën apo jo. Gjithçka është në rregull, zonj. Fatura është e paguar. Paguar? Po. Nga kush? Nuk e di si e ka emrin, por është ai zotëri atje. Faleminderit. Vajt, tani më thuaj të vërtetën kush e pagoi faturën. Ti apo ndonjë sponsor? Se nuk kam ndërmend t'ia kthesh problemin. Thën drejtën, zonj, nga bëja kur të gjë pa e lajmëruar. E di se ti ke 3 vjet që punon me ne dhe nuk më ke hapur ndonjëherë ndonjë telash. Po kjo është një goxha shumë dhe nuk duhet ta bësh më. Kuptove? Dakord. Falla, mund të flas telefon, zonj? Fol, fol, s'ka problem. Alo. Po. Ku është, spital apo në shtëpi? Vajt, çfarë ka ndodhur? Një problem i vogël shëndetësor me nënën, zonj. E kanë shtruar në urgjencë spital. Kam përshtypjen që është më mirë tani. Nuk ka ndonjë problem të madh. Nëna jote është në urgjencë dhe ti thua nuk ka problem? More je në vetë ti? Më çon mua më një herë në shtëpi dhe nisu në fshat. Po jo, nuk mundem, zonj, se kam punë me shefin sot. Lëre mo shefin dhe punën ti. Jam unë shefe këtu. Në rregull. Faleminderit. Dëgjoj, Vajt, në qoftë se të duhet ndonjë nga bodyguardët e mi, mund ta marrësh. Falenderoj, zonj, shumë. Mos më falendero, por nisu tani. Mirë dhe? Ja, moj Zamira, moj Zamira, të ke qenë nëna. Shi qëfar shokësh ka, Vajti im.
edhe ju ti bashkë. Fënën. Copa u bën, copa. Ja, groni. Ky sikur nuk është deputet i zonës, sikur është djali. Po çan këto që thua më në nënçano. Po un këtu jam si i shtëpis. Ti shërohu shpejt. E mos na e lër xhamuçon vetëm, se pastaj ne duhet i gjejmë një nuse tjetër. Apo jo, Vasil? Jo, mund që jam ato, ju. Vasil, more, t'ke qenëna, more. Po që më riktu, more, birë. Po ik, more, djarë, se ke gjithë punët e komunës mikuris. Po që kemë, ne të kemi si në rëndonë, edhe një tjetër. Dere sa të ngrihesh në këmbë, këtë mbesën time do e kesh këtu për të të çërbyer, ha? Apo jo, bërbuqe? A se diskutohet, Gjagja, sigurisht. Faleminderit shumë, Vasil. Flori e ke këtë mbes, Flori. Sa folën telefon me Vaidin në rrugës me makinë duke ardhur, ja, zërës e mriti. Tensionin e ke shumë në regull në nëshano, mos u merakos fare. Po t'ke qenë në abirë, po trimi nënës, po zemrë nënës. Mirë jam, abirë, mirë. Ja zërë se u shërove tane. Mirë jam, abirë. Si jemë, abirë. Ke qenë në abirë, nënës. Vajit, po ku je, vajit, ku je? Po shpatën, Rina. Po qpatën, po shliqëria, bir, rëshkita dhe ja, u brava. Po, falimderit shumë prej shokve të tu. Jo jam po shli të dyve, ta dini. Po vajit, vlaj, po që është kjo fjallë që na thua? Po jemi as jemi shokte. Edhe doktoresh Burbuqen, këtu e kam pasur. Nuk jam doktoresh, moj nënçano, infermiere jam. Jo, për mua je doktoresh e kaluar doktoreshës. E, ti e thua infermiere se je si i thonë asaj fjallës je modiste. Po jo, moj nën, i thonë modiste. E me mirë modiste, nudiste, dinëna nga to? Ja kemi qefe dhe ne plejtë që të themi nga këto fjallet. Ska gjemë. Vajt vlaj, ti do të qmalësh me nënën, ne këtu jemi edhe do të vim më vonë të pim kafe. Fëtari, e dini vetë, ju jeni si në shpinë tuaj, që të ju themu një? E di, Maro, e di më vajt, po, ti e lodhë, ke bërë të ratë rrugë. Kështu që për largomi. E po mirë, haqë për ju për cilë. Falendit. Të shkuar e në në shano. Falendit, fala për një në në shpje, fala. Mos lënë zoti pa djem. Kur do në në ujnë, ju bëf mirë. Falendit. Shiko që bërë të ndërë. Kanë halin e shamas. Ti pande se vërtet halli me shanën s'ka në ta. Jo, jo, e kanë me vahitin. Ku shëndi se që halë, kanë shumë shumë një. Të thuj. Së keni bërë gëgja rrugë, mo? Ja, e tani. Ha? E, gëgja rrugë, ashtu, me fonde komune, ti e di që janë fonde të komune, që janë copë fare. Po, mërë po, e di, po, pas keni vënde tabela. Se që ka vendosër Vasili për efekt psikologjik, po arete për të ushqyër ëndrën. Shikohet tjetër, ajo me ishtrurin mua.
Saranda, 12 kilometra. Po pra, 12 kilometra Saranda. Që të më thonë kjo që fshati jonë është 12 kilometra nga Saranda? Po. 12 kilometra. Unë jam rritur këtu, kam 20 vjetë shofere dhe jo me plëm këto vëndë. A haqë është pra? Haqë. Po të nëndimosht, e bajtë. Që do thotë kjo po t'ju ndimoju? Unë të pashpje goshën që këte. Po. Ha? Ja të shpjegoj unë. E shikon atë kodën e lartë ati? Në fund të asaj kodre, po të hapin një tunel të vogël, ne? Ajë shkonë, Saranda, 12 kilometra. Tunel? Ha? Po, jo, më të vogël. Po të vogël, të vogël, ati e. Dhe më thënë, po të hymë të në kodrës ati, duen 126 kilometra. Metra edhe. Pasaj. S'kemi pse e bim gjitha saj kodre për dallave, ece. Të kuptove? Tunel. Po, edhe po të nëndimosht ti, hapet tunel. Por e si mund t'ju ndimoj unë ju, që a flisni kështu? Po, unë i copë shoferi, a më zëtë? Qi, copë shoferi, ta. Nuk je vetëm shoferi, po edhe krau i djaftë i të madhit. Të gjithë e dinë se sa të qmonë shefi antit. Edhe për këtë punë, mi afton vetëm një fjalë voskël ajoti. Kjo është një fjalë voskël, kjo është një fjalë shumë e madhe kjo, kupton apo? Dgjova, gjërat e mëdha kështu duken në fillim sikur nuk realizohen, do të mjafton vetëm një fjalë. Edhe ne, nga fshati jemi, tak bëhemi qytet. E diti që nesër pas nesër ti mund të jesh hero i gjithë këtij fshati, ha? Ore këngë. Këngë më do të ngrejë kërë fshatë, që fëse mbarohat kjo punë. Këngë për Vahit Baruti? Po pra, edhe nesër kjo rrugë, do quhet rruga Vahit Baruti. Kjo është medalje e trimit. Që është ajo? Si shenjë plumbi, më dukë. A plumb, po e di kur është marrë kjo plumb. Në atë kohë, kur ne ishëm në opozit, ti në atë kohë ishe në atë partin tjetër, më vonër dhe ke ne po nesër. Në atë kohë ky burr ka vënë jetën në rrezik me trupin e tij mbronte jetën hadi të madhit. Jo, por atë sot që nuk e kam ditur. Kjo po. Kjo është grandioze. Sigurisht se heronjt nuk kanë llafe, heronjt vetëm veprojnë. Ajde tani se i gërvishti e vogël ishte. Këto sakrifica i bënte kushdo në atë kohë. Për sakrifice vogle, ti pat e fat se plumbit erdi këtej, po si kur ti kështë ardhur këtej, e kupton drejte në zemër dhe e kishe shikyri jo. Êshtë një gjë e madhe, ma është gati e pa mundur. Nuk bërë. Ta vajt vlaj, po ku ka gjërat pa mundura në këtë botë? Mjafton, të na i sjellësh vetëm një herë atë të madhin këtu në fshatin tonë. Edhe, ne do t'i nxjerrim gjithë elektoratin në rrugë dhe t'ja kërkojmë rrugën. Ma... Kaqë. Kaqë thjesht ju duket ju, a? Po e thjesht është të kujtohet. Një fjalë e vogël nga ana jote, unë bëra kryetar komune. Ja sa doli tani. Shiko, dhe jetë një kohë, qanë. U hapë qili dhe për ne, Vasil. Doli djeli. Unë them që do të bëja i. Se s'ta ka prish në njëherë. Qaj kaj, një telefon të ngërë nga tavolina. Rrug fshati është. Ashtu, ha? Duket e thjeshtë, rrug fshati. Qa kujton dhe më zë bëhet fjallë për 100 milion lekë, ha? I premtove në një. Nuk janë ma betë që i bëjnë telefonë të dohë. Në kur të kohëmi, do lafosemi, do flasim bashkë. Unë gjela këtu në fshatë. Ti njëherë në muaj vjenë. Qa i fituam në gjithës kësaj? Ashtu. Edhe shiko, se do jetë ma betë gjatë, bisete gjatë shumë. Kështu që në mirë një kecë. Një kecë the, një kopertë të tërë të bëngati vlajtë. Ha, babë, babë.
Hajde. Hajde. Hajde, vajt. Hajde, vajt, trimi. Gjithçka është gati për takimin. Po ta kujtoj edhe një herë. Duhet të shkojmë patjetër për një vizitë tek nëna Vajtit, meqense jemi afër fshatit, si thua. E kupton që kjo punë nuk bëhet, edhe nuk do të bëhet. Ta kam thënë një herë. Mund të bëhet lajm i ditës. E kupton ti që kjo opozita jonë e dyrë mund të sjellë 1000 marzira, hm? Opozita e Leshit. Po çka këtu për lajm? Është kaq njerëzore. Thjesht po bën një vizitë te nëna e njërit prej bashkëpunëtorëve tu. Ka shtet, po ka edhe zakone, ka njerëzillok. Kjo të bën derë ty. Do thonë, kujdeset për nënën e shoferit, njësoj si për nënën e vet. Sa thjesht ai bën punë të shtetit ju gratë. Po të thjeshta janë se thjesht është jeta. Pse çfarë është shteti? Një familje madhe është. Pastaj nuk besoj se duhet ta kujtoj që bëhet fjalë për një njeri që të ka mbrojtur me jetën e tij. Është urdhër. Boshatiset lokali. Në rregull. Diçka po kërcet o Krista vllaj. Do kemi lajme, më duket. Ehe. A të them edhe unë. Gëzuar. Ja, gëzuar. Mësus pilon, duhet të mbëllë lokalin, kam një rasur gjendë. Prandaj, pjeni me eksë dhe ikni. Na e zvurë në grykos, na e ke bërë në njerë këta. Po, njërez jemi të thash, kam një rasur gjendë. Duhet t'iki pa tjetër. Në lokali. Me ju a zvurë në grykë. Të thash që do kemi lajme? O, po. Do kemi. O, mërë vajtë. Kjo rruga e fshatit. Të në gjallka dhe të vdekurit. Asë njerë nuk është reguluar kjo drejt gjadeje? Asë njerë, shef. Qykur e kanë hapur italianë për luftën e parë botërore. Kanë bërë kërkesë këtë gjithë qeverit që kanë ardhur. Asë njeri nuk e ka vanuit në zjarë. Bile thonë që aji që do të hapë të rrugë, do të shpallin shenjtorë të zonës. O sa kilometra është kjo rrugë nga qyteti me japës? Nuk e shumë, ja. Bile thonë që po të hapësh një tunel bëhet 12 km. Shkurton 58.
rregull, ha? Ja të shohim. Të na vini prap. Faleminderit, faleminderit. Shpejt, shpejt, të visë. Letë, shpejt, shpejt, letë. Të visë edhe u tjerë në tjerë, letë, letë, letë. Hajde, më shpejt, më shpejt, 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 Dhe kjo, nuk kam ardhur për miting këtu, kjo ishte një vizit personal, privat. Është absolutisht e papritur, shef, ju betohem, nuk kemi lajmëruar asnjë njeri. Kjo është krejt spontane. Po ku mu të mbajt entuziasmi i elektoratit, po e mori vesh që ju keni ardhur personalisht këtu. Po, po, po kjo është e tetët. Mirë që në erdhër, birë. Je burri nderuar. Do t'jesh edhe më i nderuar në qofë se dhe në realizosh një kërkes që kemi të gjithë së bashku. Ha, ma thuaj. Dhe po gjësër për të mirën tuaj dhe të popullit do të bëjnë qmos. Kemi nevoj për rrugë. Dhe në qofë se në bënë me rrugë, do ish inderumë dhe do në kesh besnik deli në dhe. Ruar rrugën! Ruar rrugën! Ruar rrugën! Ruar rrugën! Ruar rrugën! E pashe dhe vetë si sa të keqe keni rrugën. Dhe keni të drejtë. Pa, pa. Mirë, e keni fjallën time, dhe ta bëjmë rrugën. Ti do t'jesh heroj yni për jetën. Lavdi, pa qërbi. Mitin tjetër, do vi këtu që ta festojmë bashkë rrugën tuaj të re. Gjova. Jo, zonjë në fshat. Për sëri në fshat? Po, pse jo? Në fshatin e kemi shumë të bukur. Kletin e kemi afër.
tani që u bëdhe rruga. Si është e rruga? Me zi presin ditën për inaugurimin, ardhjen tuaj, shef. Një mjerë më kanë thëmë. E kure kanë lënë datën e inaugurimit? Në bas 15 ditës. Nuk vim, mos më presin. Nuk kanë dërmend të ndërpres pushimet për shkak të një festi si kjo. Kanë vendosur dhe një plak mërmeri me emrin tuaj, shef. Ik pildhë me gjithë plak mërmeri, nuk vi dhe pik. I di që e rrugë në hapi i ca të lashe në shtypin e opozitës. Se pak si luksës, ta, një tunel për një fshatë të vetëm, por e bëra një leshëm për ty. Ua, punë e madhe, për ca lafe në i gazetë pa qavure. Pastaj, ata kanë votuar gjithmonë për ne? E vërtetës, nëjë. Të gjitha dinë që ajo rrugë bë vetëm për jush, po. Unë dhe fshatarët e mi do t'jemi mirë njohës për gjithë jetëm. Ta dini, me zi presin ditën për inaugurimin. Të thash nuk vi. Inaugurojë ti me titullarët e zonës. Dhe shiko për qësin e rrugës. Nuk dua të lashe me të. U bë si u bë. Në regullë qëfë. Mos keni mrak. Ja. Shiko deputeti, shiko. Si ke qenë? Mirë. Si punë? Komandant, trafik, hajde. U pornova se kishte në qytet një trafik të pabarë, me zi dola. Është piku i sezonit. Po, dëgjo, kur t'inaugurojmë rrugën e re, gjendja do t'jetë krejt ndryshe, edhe kur t'vi shefi i madh, gjërat do t'jenë kështu shkëlqyer fare do jenë. Të shtypin se këtë herë nuk do t'vi. Janë të gjërat pa parashikuara që i dolën. Më tha që inaugurimi do t'jetë sa më i thjesht. Do t'merë me ne dy. Ti do t'mbash fjalën e inaugurimit, mirë? Nuk do të vi, nuk do të vi fare? Po nuk do të vi, të si the. Janë ca detyre shtetërore, besoj se e kuptohem, janë ca gjërat pa pritur. S'kelpëm. E kujt i plasi për inaugurimin e rrugës? Po këta të vjedhin pronën mu në mes të ditës. Dhe pa e bërë syri tërë fare. Në ka e ka kështë? Aj se ka dhe si bilua ka. Nuk thot këtë popullë, këllë pa dërra nuk ka. Është një lafazan që si përshanë goja, si përshanë grinda vetë. Po jema nuk besoj që kishtë me mua, thema? E ka me mua. E ka me mua, është opozitarë këmë bështetat kraun tjetër. Me gjithë se është mësuse dhe shkollë është dhe depolitizuar, që t'i e madhe. Po këtë akuzonë për vjetikë? Ba le, të bjerë legendit e jo, gjemu qo. Ne jemi shumë të gëzuar se do t'a kemi vajitin këto, apo jo nëse, e? Se ky rralle për malë. Shumë rralle. Mirë erdhe, si e? Mirë gjeta, si e një, mirë. Mirë, hajde. Erdhe o pasha i nënës. Zemre nënës ti. Më shpirti nënës am ka marmalli për ti. Hajde. Vasilio Djalë. Hajde më. Na e lërë sa ditë këtë mbesën të ndë buqën këtu të nëndimoj. Vajidi me zamirën do venë në plash. E kush do në gatuaj neve këtu kjo këmbëthyra ime? Që është e fjallë, Gjamuqëm. Sa të jetë vajidi këtu mund të mbash nga më njësë dyrë në darë. Pasaj pos bëmë për njëri tjetën për këtë bëjmë ne, e? Paqa, djallë të paqa, fjorije, fjori. Ate, ullune, ullune. Lo, Vasil, se eshin shpinë të ndë, ullu agron, ullu. Hajt. Nuse, si li djembe nga një gotë rakia, po nga një gotë dhalë. Dhalë më mirë se është vapë.
Po pse dalme nën, kemi pje freskusate. Shemë, qa ga dhala? Ne me dhali kemi rritur këta. Raki, mojnën shano, raki, asje lung tani. Tani që po e mendoj kështu si më mirë dhe më qetë. Nuk ka në një gjithë të keqen në që se nuk vjen shefi ma, thotë. Fshati është shumë i knaqur që nga ka ardhur vajiti. Po, njësoj është më redjan, njësoj. Gjëbëri shefi ma, gjëbëri vajiti im. Ata janë njësoj, si vlezër janë. Njësoj. A i shefi, le kokën për vajitin tim. He? I thot djali për një deputet që ta hiqte nga lista se nuk e kishte të mirë atë moralin, figurën morale. Edhe ai fësht e hoqi në vend. Por që i kemë e këto që thua, të lutëm të një, s'ka zezet. Ti me ndonë që unë ka më shumë mëndë se e i madhja? Këti djallë, ke. E dinë në. Ma ka thënë edhe Zamira mua. Po jo nën, vajiti tha ata të dy janë hajdutë edhe i hoqin nga lista pastaj. Të dyja flis një kotë. Janë thashe dhe me fshati të dyja. Mirë, mirë, hati të zuar. Shteti atë e lartë funksionon në ndryshe. Ti mirë dhe mirë, shteti ka të vetët, ama populli thot që është më mirë të rish afër mbretit edhe afër detit. Si thua Xhamuça? Ashtu është. Në ky fshat këtu, kanë dalë inxhinier, doktor, profesor, shkrimtar, po asnjëri nuk ka arritur atë gradë të lartë që ka arritur djali im Vahid Baruti. Të jesh shofer i atij të madhit fare, është gjëja më e lartë që mund të mendoj njeriu. Ashtu është. Shofer ka sa të duash, kupton, po ti je shoferi e ti të madhit, është tjetër gjë. Dhe të kuptohet. Pasaj Vahidi nuk është ti e shofer, është këshilltar. Ja, e din, një fjali tha për këtë rrugën që të bëhet tani, fape bëri. Edhe këtë e di i gjithë fshati këtë punë. Në duke se filluat me fjalime që tani, jo. Dhe gjë, Vahid, makinën. Edhe shoferin tim i kenë dispozicion për sa kohë do rrish këtu. Po pse mor Vasil? Unë makinë kam. Shoferi jam vetë. Po pse? Pse? Shoferi jeti, po je për atje lartë. Këtu je shefi ynë. Vajt, tani do të lëmë që të pushosh, se ne këtu jemi, apo, këtu vërdal do jemi, do shijemi, do ulemi, do flasim, gjëre gjatë do flasim. Hajde, gëzuar. Ja, gëzuar, gëzuar, të jemi mirë. Jemi vëndi më që sharak në botë. Iku Tirana. Si. Nuk është më kërë e qytetë, është fshat i vynë. E morë të tino. Dje ishte e prefekti këtu edhe pa iti nuk mori mundimin të dilte deri të dera që ta përcilte. Ate ma iti. Oho, erdi dhe kuj që në mungonte, kryetari bashkis. Ej, lafe janë. Pa thuet se do vide presidenti Amerikan. Kure, këtu të këne ore ka pik të dobet fshatin ton. O, pino, ore, po gjdo gjë me fatë është? Me fatë, po ja unë kam 7 vjetë që përpichem për të fituar gjyqin për ato pronat e mija dhe nuk e fitoj do të nuk e fitoj. Po që pronat do t'i mërë? Ti bëllin do marë shmërë. Je tullu i gjë? Ja. E, po posu tullu dhe s'tjapin gjë këta. Thank you.
Lëviz, more, lëviz që aty. Shko më sill një gotë ujë, se më tha goja. Në kohën e diktaturës nuk u kishte vajza kaj të bukura. Në kohën e diktaturës kishte vajza edhe më të bukura. Unë isha 1000 herë më bukur se kjo. Po ti mërë plakt kam plasur sytë. Ti kështu që e në rini, kështu u bitis edhe në pleqeri. Oh. A shka dërbarë dhe t'je pi ilacet, se do t'lerë zemra top në vënd, po nuk i pive në orar. Buqe. Mos Xhamuço, se do na shikoj në Shanoja kështu. Shanoja ime i ka bërë dorëzimet me kohë. Unë nuk i kam bërë dorëzimet. Se burri po është në gjendje të lëviz një thes me kasht, nuk dorëzohet kur. Pastaj. Nuk kam të drejtë edhe unë të gëzoj një qikë se po më afron ditë lindja. Buqe. Po ti çto më dhurosh për ditë lindje? Ku kam leku në të blidhur aty? Më dhuron një gjë që s'ke nevoj të blesh me lek. Po qëna që nga kjo gjë që su blika me lek? Ja, këto. Këto s'ti jabë dot. Qa të bëjë, unë të shkull? Jo, s'ka nevoje të shkullish. Vedëm, ta di që do jenë të mija, të më thuash, janë të mija, të mira. Mirë, po, hiqe duar tash. Po mirë, ti the mirë, tani sa po the mirë. E po, unë thash mirë, po dhurat asipet para kohë. Kur e ke ditë lindje? Më 29 korrik. Është dhe ditë e inaugurimit të rrugës. Mirë, atë ditë do të t'i japë. Po deri atëre s'ka gjë, se kërkon në një gjë tjetër ti. I e shejtan ti, Xhamuço. Mos më thuaj Xhamuço. Muço më thuaj se ne jemi shokë. Papa, shok. Po se si më vjen mua të të themi. Muço. Si e the? Muço. Buqe. O zot, që më shojë në sytë, që farë mrekullia. Po që mje bërë kështu, më ja? Për qëfar e ke fjallën? Për robat e banjës? Apo për tabletin? I mora pra me lekët që më dërgove. Shkova një ditë në qytet, e bëra pak shopping, se bolë me sakrificat e fshatët. Po me kë shkova në qytetin? Me Sofikën, me gruan e deputetit. I morëm makinën dhe ja shkuam. Morëm edhe nga një tablet për Facebook. Facebook? Ti? Ke Facebook në? E mo, Facebook, si gjithë tjerët. Se mos kem edhe onë. A ti dhe ti duhet hapërsh një, bëhemi friends bashkë. Facebook, Instagram edhe asaj tjetërës si thonë asaj. Skype. A skape. Skape? E, skape. Flisnim bashk. O, zotin, o, zotin.
Hajde më lyhen shikën, jatë. Jo, jo, jo ta shti se do bëj një selfie që ta postoj. Tonë nuk kishte vajza kaj të bukura. A kemi dëgjuar njerë këta, baba? A pëse të frish gjiza ty për e dëgjohet e njerë tjetër? Që, sot ka vajza të bukura. Ka! Kuna i paske parë këto vajza kaj të bukura, më baba? Ti s'ke dalas nga shpia? Nuk kam dalë se kam qenë i lodhur. Po këte e tutje dhe do dalë. Ore, po më maja, ku është? Është të rrje se kishtë tension. Po më basit më rem dregën, dalim bëjmë një shëtitje, takojmë në njëri? Them të marrë një së gjumë. Po mas gjumit. Mirë dhe i të kjo sharra të letë të fleshtë, që është kjo punë? Alo, o Vasilësia, njëri, njëri. Por e kjo sharra si shumë zhurë në banë mëra? Ajë, falem dhejë. Hajt, t'ikë motorri dhe merë në ndorë. Kemi urdhë. Ore, si i kalfiku motorë këta? Bën zhurmë, pa fleudheqja, o priqin gjumin e mbas ditës. Jo, ore. E! Gjerë këtu, arriti punë dhe... Veri këtu! Hapni e rrugë njerëzve të kalojnë. Hajde, shpirt, hajde. Vasil, po qarë bënë më rrugurit dhe, po qarë bënë i këshu më rrugurit. Po hapen e më rrugën se ka... Pu. Po nuk thash gjithë ditën, më zotri, nuk thash gjithë ditën. Hajde, lëvizdi. Kalohet mirë, nga pia. Si e? Kam? Po vejt, që bërë ma të parësi? Po të regulohet e parësi. Punë të mira duho në kohë. Ajë, mos kimera. Ajë. Ta një gjithë, dhe në ratën. Në bastu, ka ti të vësarë. Si e? Si kalohet mirë? Si jeni? Luhe mërë. Si jeni? Kujem. Kujem, Vasil, si kalohet? Po ljodhe. Si jeni? Ljodhe rruga. Ha? Mizerdhe. Si kalohet? Si jeni? Kama? Oh, të mujo, si jeni? Ha? Si të duket, kaldrën? Shumë mirë, pasër thjesht. Pasër ki, buguri, he? Po makina, qka makina? Ka i defekt që s'pa e kuptoj.
Po lërë qëti, qëko, qëko, se kemi ustanë pëshatë. Do të regulojmë, orë se zbënë. Na, na. Se kanë halë njerëzit. Jepi. Kur bërë gati, baba, si ndrove mendja? Vërtet ashtu, po se ndjej veten mirë, më therin kockët. Bunqe, pa e pak. Pa shikom i qikë se që kam këto në syve. Pa ndale. Buje, kemi 25 vjetë ndryshim, si thua ti bëhet. Kush bëhet? Po unë dhe ti. Se mosha numra janë. Ja 20, ja 20, shprishi dhe 70 e kusur. Në moshën ti me njerëzit martohen. Ja ta zëm, sikur, ta zëm. Ti bu që do martohesh e me mua? O, tani. Po mirë, kush ta pengon? Ja shtetit martohen, bëjnë edhe fëmijë. Bëjnë, bëjnë, po ata janë jashtë, ne jemi këtu, brënda. Shqiptare, je. Se linde ka i vonë, moj, lanete, moj. Do të kishim kaluar jetën bashkë. Edhe vajitin me ty do të kisha tani. Unë nuk e dua djali shofer. Përse shofer është vajiti? Ti ishin të tërzi, aji? Që janë këto gjithu okshtë? I kishte hyrë një gjë në sy edhe mu lutë që t'ja hiqja. Ja hoqja. E shë, e shë. Mu qa? E në qik të nga dhoma ime se kam një muhabet. Të më shëllë. Pa më thuaj ti pushtë, që të ka syri ty? Për kohëtën e, se që me hyri një plaçkë në sy, edhe i thash buqës të më pastroj se ajo shikon më mirë. A, shikon më mirë buqë, a? Po pse, ta pastroj unë ty? Ja, ja me këtë do ta pastroj. Për kohëtë djallit me që kisha me të keqë. Vdikja më loton të syri, nuk shikoj e fare. Se nuk shikoj e do të bëthë të sajti. Bëthë të saj zuskës. Ke gjithë ditën që të metën sytë atje, gjithë i pushtë. Më që janë këto, që janë këto gjelozira në pleqëri, ti më një mirë. Të një mërë pushti pushtave, e shikon këtë ti. Do të të thyë e kokës, po të pashë që ti visha të njëherë vërdalë.
Se vjen turp nga djali dhe nga nusja, ta kisha thyrë që tani, që ta marrë vesh gjithë fshatin se kush je. Shano, Shano, jenë vete, mblidh veten, më Shano, mblidh veten. Lutsoj edhe njerë t'i vish vërdalë, po nuk ta nxora bojën tani në pleqeri. Do të bëj që ta varësh veten me rrip të pantallonave nga turpi. Ka raste që edhe bën ndonjëherë gjërat. Urdhëro. Urdhëro. Pse ka? Ja t'ua them troç, hallin tim. Shkolla po rekonstruktohej dhe gjithë në mësuesit e fillores po pristin fillonin punë. Kur shkolla mbaroj, u paraqita të filloja. Por më thanë që duhet pres. Drejtori thot bëm me krau me djavë, dërsa në drejtori thot me të majtin. Tani, ne që jemi këtu, ma thoi me sinqeritet. Ti vetë me cilin kraje? Ma asë një kra nuk jam. Po ti vetë pas ke fajnë që të hoqin me punën. Pse nuk e ti me cilin kraje? Aman, o zoti vajit, mund t'i mo të lutëm. Unë bëhe me ju, por kam alë kur t'vinë pushet atë atë krau tjetër, do më thonë marsh nga puna. Kuptoj. Pastaj jam depolitizuar dhe vetë me ndërgjegje. Dhe ligji, kështu e thotë, apo jo? Po, këtë drejti, po. Më s'ki më rakë se do të zgjidhim këtë problem. Mirë? Më s'ki më rakë fare. Halim djerit. Dhe të mirë. Halo, shumë mirë. Mund të bëhem edhe me ju. Po çfarë bën kështu mora agron e majta e djathta? Pak më elastik mos do të. Po nuk e dëgjova më çfarë tha? Mjafton që të jenë me ne. Ti nuk e ke parë shefin se si shkon sa majta e djathta sa. Habitesh më. Habitesh mora edhe vet habitesh. E ti që ke drejtë, unë duhet të jem më elastik. Po më elastik do të jem. Edhe ajo e meriton plotësisht që të kthehet në punë. Ja ta bëshëm. Të rrej të vërin. Qëfar halë? Unë nuk kam asë një halë. Kam ardhë për një problem shoqëror. Që duhet të ta them troqë në sy të zotit deputet, edhe këti vahitit që i djali fshatit tonë. Ajo rruga për mu nuk është në shërbim të popullit, është në shërbimin tënë, zoti deputet. Jo, nuk jam dakord me ty. Ajo rrugë sjell zhvillim, ajo sjell integrim, ajo sjell prosperitet. Por se u gjenda dhe unë këtu në mes tuaj, çdo gjë ka një fillim, po ka dhe një fund pastaj. Sigurisht, ma ajo është një nisje, e një fillim premtues, një fillim domethënës për perspektivën qytetare të krejt zonës sime elektorale. Unë për vete nuk kam asnjë përfitim personal nga ajo rrugë. Ke. Ke që çka me të. Se mbrapa tunelit është një nga gjiret më të bukura të Brekut. Dhe ti do të shosh rrugën atje. Po të gjithë e dim që atë toke ke privatizuar ti me anë të një kushuriri tënd. Po që ke këto mua betë, je bërë një lafazan, një nga trestar që nuk të pushon goja as ditën, as natën. Ora ju atë tunel nuk do të mbaroni kur. Të janë shpifje, edhe vetëm shpifje. O Gjapilo, aji tunel do mbaroj, mos ki me rakë për këtë punë. Zoti Vahit, më falë, po kam ardhur të takoj deputetin e zonës. Më falë, ka ardhur të në takosh mua. Po. Urdhëro, falë, zoti qytetar. Jam fshatar, si jam qytetar. Po ti fshatar, po unë të trajtoj me respekt. Dhe trajtoj si një qytetar të Republikës e Shqipëris. Edhe ti më flet me arrogancë mund, edhe haron që këtu kemi miqë të ndëruar
Nuk ishe atë? Këtu? Po ku janë? Se ne ke fjallën për Vahidin. A e është djali shpis, nuk është mikë. Jemi hërti, apo je devor papirë? Të ty jemi devor. Po me rakitë ndryshme. Ky, zotri, Vahid Baruti, vërtet është djali fshati tonaj. Pa e ka shkuar shumë lartë ama, he? Është lartë atje, atje po, në maj fare. Po, Vahidi në njojmë ndryshën e të ty. Për mua e është një qytetar fshatar. A fshatar qytetar, si të duash ti. Për ty është në krye të punëve, puna jote. A të më thua shtruar, përse ke ardhur të më takosh? Shtruar? Shtruar ti ke marrë vetëm për ona tona. I kemi të sigurt, a i kemi lënë dorë të sigurt, nuk në dhëm koka në asë një vend. Vajte... U azure frymën në gjyqtarve me në një tuf me euro. Një lafazan, një këndafec, që merresh vetëm me thashe theme të ulta. Po, mor, po. Unë kam baruar punë me ty, dil. Po fjallën nuk ma e këdoti. Nuk ma ndalon do ti. Mora vishave, nuk ma ndalon do të fjallën. Për dhe orët e janë, sënë tonë, në një nevoj të vogët. Shikoj veturën. Po kjo rrugët nuk ka qenë me shaku, mos gaboj, a? Po. O, dhe në një dorët s'falte, gje vogët, shpezimi vogët pare. Por e po kjo ndërtesa këtu, e kujtë është kjo? Tu mos gaboj ka qenë pronë e Pilos, mësusit. Po, i kam baston lugu i Pilo Vranës. Gjyshit Pilos? Jo. Si jo? Nuk është e Pilos. Sa është e Pilos? Ta le tamam me Pilos është. Mirë po, u aprovua këj ligji 7501. Do t'i i qëlloj ku në atë tima. A i se që bërja t'u një fabrik vajtë vogën. Sa për të matë u kalematë e bukë. Ka punësuar dhe janë të rekatë pëndorë dhe ka që. Janë gjera të vogla, vajtë flajë. Një kantinë vere e vogël. Pak raki, pak verë, më shumë mosull. Aty pak më tuti është një fabrik vaj. Me kredi i ka bëri gjori. Unë kujdesa që të merte një kredi me interesat ulta. I është zhëtur në kredi është. Pak raki, pak vaj, pak udhull, pak verë. Së mduket me vogël, është e madhe, apo? Pa marësis, nga kjo është i mbytu në borgje, ishtë kredi, i mbytu në borgje. Jo, nuk duham të shtohet pa punësia në zonë. Edhe me këtë rast plëtsojmë të nevoje tonë për pak produkte vaj, pak produkte pjesh. Ja, do i hedhme i sy bashkëneve? Jo, mërë Vasili, jo, se nuk jam ministrë ekonomia. Unë të pëshoferim, t'i dhjeme, ha? Shkojmë rrugën qik, ha? Po, e shkojmë. Ure, me gjera fjale, po tuneli, si po shkom? Ku që? Tuneli. Tuneli, po, tuneli, po, jema pun ditës për një avë mbaron. Po, afron dita inaugurimit, ha? Nuk e di, nuk ka si punëtor që punon në ti. Jo, se firma tani punon në pjesën tjetër, ma tanë. Kjo pjesa këti kam baruar, edhe tani punohet më shumë në pjesën tjetër, mbrapa, kote. Po, ja, u them të dyve që ta dini. Ky devijimi këtu nuk më pëlqen hiç. Mordesh? Fshati ka vesh, ka sy, ka edhe goj. Ka lëfshi mirë se kam baban s'morë. Po dalë, kishë më vajtu në njërët. Do t'i vajit. Më duke se u me deros fare kjo punë. Kam frikë se ja kapi truri ati.
Mos ta bëjnë ai budallëk, shkon e raporton atit madhi fare. Çke, mos u mërzit, do t'i rregullojmë të gjitha punës. Çe mërzit e shkoti, pse në fund mund të çarësh të hinë sop shoferës vetë thot. Sop shoferës. Jetë kohën për të bërë shakati. Ai sop e shoferit që thua ti, ai bën listat dhe për kryetar bashkie, edhe për deputetët. Ore, mbase vërtet nuk është mirë me shëndet Xhamuçua. Po çapaj. A shkojmë ne i bëjmë një vizitë? Këta, nga venta. Ishin përgatitur të bëni një koncert për të madhe. O me që aji nuk e erdi, e bëjmë për dikët tjetë. Për ka e ke fjallë? Pa i ti. Pa i ti shofer, që ti bësh këtë servilve tanë. Jemi popullë i më qesharak në botë. Shpallim laureatet festivalit e meriton është. Perri fare, shkoj, kërë e vepër. Laureate është ajo që do caktohet me mira fare? Po, ajo me mira fare dhe ajo me mira fare, ja kjo dhe më dhënë, do t'i marit të gjitha laureatat, çmimet, diplomat. Me mirë se buqja tonë nuk është ajo sharabajka që thua zvëtërote. Pse do kërcej dhe buqja jonë aty? Do kërcej, përshy, që ju, si perri. Po ku e diti që buqja kërcejka? Nuk e di, po... E di unë se e kam parë në shtëpi kur tundet, kur vadit lullet, kur në shtëron tavolinën. Dhe gjë mua di, nuk kam më të mirë se buqja jonë. Ja ta thevu. Mirë, Xhamuçe, po... Mos në tingëlloj si konflikt interesi kë mua betë, kuptom? Bravo! Bravo! Se godite me bryllë këtë burin tu. Êshtë kryetari i bashkisë. Gëzojmë.
Edhe unë, Gjabuqe, edhe unë. Qofsh vender. Zohem shumë për juve. Se unë ka mardhur këtu, vetëm e vetëm që mos ja bëjnë me hilera azaj qumpës. Kujt më bërba, kujt. Kur voqesh, me e mira ka gjithasht, se këtu në fshatin tonë, që në kohën e diktaturës, hilerat venin varda. E, mos të bëjmë e rakë, Gjabuqe. Janë kote tjera, jemi në demokraci tani. E, ka vetëm drejtësi. Ishte me mirë ajo që thua zotrote, ajo që ishte valen? Jo. Ajo që e mbyllte, ajo që që e në fund. Pa të doja të thosha ose ma përve fjallën. Ajo. Se ajo që e ishte valen, nuk ishte asgjë para saj që e mbyllte. Po flutur, ore. Po flutur, u magnita, Gjabuqe, u magnita. Po ka jurim, ore, baba. Jurit tani janë pavarur, nuk mund t'jenë kështu. Ashtu është. Po mirë, të thonë dhe unë. Ashtu është, është e vërtet. Po vetër. Sot çdo njeri, Gjabuqe, ka integritet. Jurit janë të pavarura. Dhe nuk marrin më porosi nga lartë. Po, të them, vetëm se nuk dua që t'i hajt haku, pa jo për një tjetër. Maski me rakë, Gjabuqe, maski me rakë. Vajit. Të çmimin për laureatin do e japësh ti, të tako. Po shikje këto më Vasil, po që pun nga mu më Vasil. Po tani ne kryesore do t'i lejmë, ja, unë e lashtimin. Tere, fituese, me vota unanime shpallet Burbuqe Lulushi. Çabarokër. Po çfarë bën aty? Ha? Çusi. Prancot ti ta e çtruri. Ai di. Ja, kjo është kamera. Është fare e thjesht në përdorim, a? Kjo punon me bateri, merre këtë. Okay. Edhe ka këtë pultin këtu. On, off. On, off. Me on, fillon regjistrimi. Off, mbyllet regjistrimi. On, off, s'ka nevoj për asnjë tjetër. E kuptova. Mirë, merre edhe këtë. Okay. Merre këtu. Vesh në gjë. Me këto do më gënjesh. Këto nuk me dalin asë për qërë pikë mua. Shumë seksi. E di, po të gjo. Për atë vëndi në bashki. Si i bët? Po pra, sa ti inaugurojmë rrugën, dhe ti do të fillosh punë. On bashki, on prefektur. E pasa më shpejtë? Faqen të një. Erdhe, o Pilo. Erdhe. E po, të kesh gjithë këtë prallë. E të shesë shkumbla. Kjo është kuje.
mbel. Po ti pse erdhe ti? Të presi shoqet. Hajde pra mos u vonoje, mos e lë babain vetëm këtu. Oh, për më thënë këthe u këtheve? Ja pra për këtë u këtheve. Se do nga bëj në ja ata që nuk ta pretë mundja. Pa hajde, mos u vono, hajde se të presë në plash. Hajde, ciao. Hajde këtu, hajde. Hajde, hudur. Moj ti. Dhe të lësh rahat, babajnë ti, në sigale. Ha? Urdra? Unë? Po ti e di shumë mirë që është ai që nuk më lë rahat. Ashtu, ha? Ha. Po ti e di shumë mirë që ti e ke ndorë këtë punë. Ha? Jo. Apo... Kanë shjellë për babajnë këtu. Ndo është. Unë e dija se këtu më këshin shjellë për ty. Ashtu? Po si gjithmonë. Ju, burat e shtetit, jeni gjithçka tjetër e mundshme e kësaj bote, veç se burra nuk jeni. Fol, fol, vazhdo, po. Po si tani, kupton edhe vetë që unë për plakun këtu nuk do vija kur. Pa s'kan s'jellë për mua me i fjallë, a? Për ti... E di që e dhuratat nuk refuzohen, a? Jo. Pas ati du da kuptosh edhe vetë. Kujt nuk dhe i pëlqen të një dashur si ti. Ashtu, a? Po. Kaq simpatik. Kaq i fuqishëm sa ty. Hm? Jo, jo, mos e cmo tute kesh. Jo, është rruga e re. Plazhi është në anë tjetër. Ja, janë këtë Abela dhe Vasilit. Gjithmonë nga trojmë aty të drejqin. Në kujtes, baba. Po, mërë, po. Në kujtes. Ha, merdo. Ha, shkojmë atje. Do bëj unë. Do vete të pijin kafe, do vishë dhe ti. Ik se unë për të presë të shëzlonë, pas. Mirë. Vahit, këtë dhurata më dhe Sofika. Po e ku është? Se di, ajo më tha do vi më vonë, po hajde, futi këto dhuratat makine dhe ikim plash. Baho, po në rio kapelë në shikohet. Mi dha Groni me Vasilin. I ke për ditlindje, më thanë. Unë kam pasur ditlindje edhe herë të tjera, po si kësaj rave. Do t'i numëroj në shtëpi me nge. A e shi atë lokali një përnërdojt atje? Nërdim bëlej është. Pritë fut e aprishën.
Pse t'ja prishin? Është i Vasilit. A, ma baba, të shi. Qi ke këto që i thua, ma qenë ka i Vasilit. Ma mosu mërë për thashe theme, tani. E ka gjë në emër ti, ej? Shio në emër ti. Është në emër të kushëririt. Janë fantazmar, e fantazmar. Kapen në njërë fantazmat me fakte. Me më pak qeqin e makinës mua. Ja këti. Urdhëro. Ju bëftë mirë. Morë së ditë të potetë. Nuk ka nevojë të shfaqësohesh me mua, ti sa fund fundit unë një sop shofer jam, ti e di këtë. Vetëm se duhet pranosh që rrugës devijuar thjesht për interesat tuaja. Jo, nuk jam dakord. Po, mor, po, thjesht për interesat tuaja, bizneseve tuaja dhe Vasilit, po. Jo, nuk është kështu si thoni ju sot divaj. Ato nuk janë tona. Se ka dokumente zyrtare, ka regjistrim biznesi, ka QKR. Edhe kjo rrugë u nis nga komuna. Mirë, ne hodhëm ca lek më tepër, i hodhëm një shtresë asfalt. Kupton? Po në fund të fundit rruga do t'i mbetet komunitetit. Do të thënë ti do thua se nuk është për interesat tuaja. Po për interesat e kunatit tënd atëherë, ha? Dgjoj, njerëzit këtu merren shumë me thashë theme. Merren me thashë theme për mua dhe për Vasilin. Ore, për ç'a duhet e për urim mor kur rruga nuk ka mbaruar ende? Palem këtu edhe të mallën ju. Kush jeni ju më? Pse duhet? Se jemi në një kohë prag fushate elektorale. Edhe kjo rrugë i shton votat. Dhe nga ana tjetër, unë dua pa tjetër të ngelem në listën e ardhshme të deputetve. A, ti do t'jesh deputet, o? Do t'jesh deputeti, po. Mua më futin qërë soka? Lekti mora unë? A, morti, mora unë legët. Kur t'plasi skandali, qatë bëj unë, ha? Do merret vesh, fondet janë marrë, rruga nuk ka përfunduar. Si t'ja bëj unë? Miku e ardhmi, miku puna. Ore, jem vete apo si jem vete? Qa fitova unë nga kjo gjëmër? Për fitove, për të gjithë fituam nga pakër ti, të gjithë. Unë fitova, ti fitove, Vasili fitoj, fshati. Fitoj gjysmën e rrugës që do të përfundoj në të ardhmen. Sa rrugë në Shqipëri mbeten për gjysmën dhe kërkojnë fonde shtes, se dalin gjërat papritur. Del një rëshqitje dheu, del një shkëmbi fort. E kështu me radhë kërkojnë fonde shtes. Ti kujton se lekë të mba merë në kajkollaje, ha? Hema. Ore ti, nuk keni bërë asgjë po rrugë. Nuk keni bërë asgjë, e kupton këta apo jo? Rruga nuk ka përfunduar. Po si do përfundonte më? Si do përfundonte kur 25% e fondit asqjerë di fare tek ne? Dhe ti e di mirë se kush i mori. Jo këtu, nuk do të ketë as inaugurim dhe as listë për deputet. Nuk do t'jesh, jo, nuk do t'jesh. Se si kujton di se me ato karamele që jemi babajt tim kujtoni se a hodhët, Po aq lek ishin, o vajit, se u futën njerës të tjerë që ti asë që ti fare. O, është valë e madhe kjo ore. Filon nga prefektura, e vazhdon të kurbanistika, e njerëzit njeri pas tjetrit, është një kompani e cila e tëra duhet u shqyrë nga pak, duhet kuar. Ti e di që lek ti nëzora unë? Ha? Detyrimisht dua 5% të lekve. Ska as deputet as inaugurim. O vajit. O Vahit! Është dhe kjo pagesa që e ke marrë në natyrë. Puna ime të shkoj si shkoj, por ti të shkosh për lesh, more vesh apo jo. Deputetin harroje, por do të zhduk nga faqe dhe. 3% cash dhe 10% të fitimit të fabrika e vajt. Azë video nuk do të ketë kur.
Nesër shko tek noteri. Mirë. Ti do të mbash fjalën e inaugurimit. Do të lexosh letrën përshëndetse të të madhit. Është për gati. Letra lexohet ti se ti je fitimtari. Vajt, vllai, nuk ka këtu as fitimtar, as humbës. Ti e di, me ne fitojnë të gjithë. Lexoj letrën që kryetari ka shkruar posaçërisht për juve, që unë ta lexoj sot në këtë takim. Bravo! Bravo! E marrë me mend gëzimin që ju shkakton kjo ditë historike dhe më vjen keq që disa takime të rëndësishme nuk më lejojnë që të ndodhem në festën tuaj të madhe. Por më besoni që me mend dhe me zemër unë jam me juve. Bravo kryetari! Unë do doja që t'isha atje me juve, që t'u thosha disa skeptikve që nuk e shohin tranzicionin ton me sy realist, që vërtet do të deshëm që ajo rrugë të mund ishte edhe më e gjerë, edhe më e bukur, por në perspektivë, ju do të keni rastin që ta shijoni këtë rrugë, që do lidhet me qytetin, edhe me plazhin, edhe do t'u thosha brezeve që do të vinë, se do t'na bekojnë për atë rrugë që e nisëm neve. Rruga, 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 rruga. Gja mucho. Me fitore! Halli, halli! Rurimi kësaj rrugë të re që lidh të zonë rurale me Bregdetin do të japi një hof të madh zhvillimit të saj. Zemër, ngriu se dua të tregoj diçka. Banorët e këtij fshati ankoheshin për infrastrukturën dhe kushtet e vështira në të cilën ishte ky segment rrugor. Zbatimi i projektit mbusi fondet e qeverisë. Shikoj sa atmosferë e bukur që është. Morën pjesë autoritetet nga qeveria vendore, por nuk munguan as pjesëmarrës nga ministria. Për këtë ma prishë gjumin, a? Po duhet të kishe shkuar dhe ti në atë fest. Vetëm do përfitoje politikisht. Po je një kokë forti. Mirë që nuk shkova. Si më mirë që nuk shkova? Ti vetëm do fitoje, nuk do humbje. Bota imazh është. Është mirë të mos nxitohesh me grua. Si në të punët tona, Darda e ka bishtin mrapa. Ika. Ik, ik. Miq të nderuar. Është një rastësi shumë e bukur që bashkë me inaugurimin e rrugës së re, festojmë sot edhe ditëlindjen e një burri të shquar të këtij fshati. Kusht nga vajti. Ishte më ke dhurata të këtij duhet.
Mali me dhurata që shikoni atje, tregon për mirë njohjen ndaj këtij njeriu që të gjithë ne me respekt të thellë e thrasim Xhamuçua. Familja Baruti ka merita të mëdha. Mirënjohje dhe vetëm mirënjohje Vahit Muço Barutit. Gëzuar. Sije. Ku dëm? Ha? Ku dëm? Këtu? Hajde shpejt, shpejt spital. Hajde, hajde. Hajde, qo, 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 shpejt atë në sytë. Opa. Me kujdes. Ha, me kujdes. Sije. Ha? Op, kujdes. Hajde dhe rrim, rrim shpejt. Shkala. Op, kujdes. Aha, stop. Hajde, s'ka gjë nga emocioni, nga emocioni e ka. Kërkamë. Si edhe, vetëm kujtës ke këtësë të jati. Si edhe, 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 skandal po merr për masa me të vërtetë të çuditshme. Një ngjarje të tillë nuk e kemi parë kur më parë në ekranet tona. Ktu ka arritur kulmi i abuzimit. Një tunel i pahapur as edhe 1 metër, tërësisht butafori. I ndërtuar komplet me polisterol, siç e shihni. Sa për filmin të inaugurimit. Madje mund ta konsiderojmë këtë ngjarje një nga ngjarjet më skandaloze të periudhës së tranzicionit të këtyre viteve. Ma mirë të kisha marrë unë vetë atë dreq plumbin në demonstratë. Thank you.
Brenda 54. Kaç pak? Si fillim nuk është keq.